Rikthehemi në pjesë të tretë dhe të fundit të Insider, po diskutojmë për zhvillimet kryesore ekonomike të javës. Tani do të ndalemi tek projektet infrastrukturore, duke nisur nga rrugët ato që të cilët na prekin dhe kanë një ndjeshmëri më të madhe. Më datën 31 dhjetor pritet që të përfundojë unaza e madhe. Përpara se të komentojmë detajet teknike bashkë me kolegun Bardhel Sidarasi, fillimisht ju ftoj që të ndiqni një material me njoftimin e bërë. Unaza e madhe e Tiranës përfundon në datën 31 dhjetor të këtij viti. Përmes një video të postuar në rrjetet sociale, kryeministri Edi Rama ka bërë medije curinë e punimeve në këtë vepër infrastrukturore për të gjithë lotet ku është duke u punuar aktualisht. Në fazë më të avancuar është loti 2 me 93% të punimeve të realizuara, ndërkohë sa i takon loteve 4, 5, 6 dhe 7 që përfshin unazën e jashtme. Volumi i punimeve varion midis 36 deri 65%. Unaza e jashtme Tiranës fillon në afërsi të Shkozës, duke zbritur në faqen veriore të kodrës së Priftit, drejt zonës së Kino Studios. Më pas, segmenti vazhdon drejt Veriut, zbret drejt lumit të Tiranës, e më pas bëhet bashkimi me segmentin Babru bregu i lumit Ktesa Kamës. Punimet në lotet 4, 5, 6 dhe 7 kanë ecur me ritme të ndryshme për shkak të procesit të shpronësimeve për banesat që preken nga projekti. Ndërkaj sa i takon urave mbi lumin Tirana, ecuria e punimeve ka arritur në masën 46.4%. Unaza e madhe Tiranës financohet nga buxheti i shtetit, ndërsa është konsideruar një ndër investimet publike më të rëndësishme. Ndërtimi këtyre loteve do të shënojë dhe bashkimin me segmentet e përfunduar tashmë, duke sjellë lehtësim të trafikut në kryeqytet. Bardhi, pak më shumë se sa 7-8 muaj në ndajen nga momenti që me automjet mund përshkosh të plot rrethin apo unazën e madhe tani më të Tiranës. Mendon se këto afate do mund kapen në kohë? Nisur edhe nga grafikët që 27 km është. Më kujtohet një detaj interesant në kohën kur kam bërë intervistë 3 vjetë më përpara, drejtor i autoritetit rrugor shqiptar ka qenë Ergys Vertë dhe atëre ishte detyruar ta pyesje për shkak profesionin që më jepni një afat kur përfundon e gjithë unaza, sepse isha problem me trafiku në Tiranë. Më tha, në fund dhjetorit 2024 mund të shëtitesh, mund të vozitesh me makinë. Dhe realisht, nga që i kam ndjekur të gjithë lotet, të gjithë punimet, një pjesë të mirë ju e dini që sot është aksesueshme, po pjesa tjetër që pati probleme të mëdha që lidheshin me shpronësimet, pastaj me debatet e mëdha që bëjmë kështu me radhë, po shoh që punimet kanë ecur dhe kompanitë kanë punuar, siç përmendët ju, shifrat që lidhen me realizimin, me përqindjen e realizimit. Është një investim i mirë, me thënë drejtën, është një investim i cili lehtëson shumë trafikun në Tiranë, po krijon dhe mundësi dhe akses edhe për të gjithë territorin, të gjithë yrjet që vijnë drejt Tiranës, qoftë nga Verilindja, Juglindja, pjesa që lidhet me Durrësin, pjesa që lidhet me Shkodrën, gjë që pastaj kryqëzon dhe një trafik tjetër që e kemi në momentin që do përfundojë që ka të bëjë me rrugën e Arbrit. Pra, nëse shkoni dhe shikoni sot te rruga e Arbrit akseson pikërisht unazën e madhe të Tiranës për të dalë në përmjet se që Shqiponja dhe për t'ikur në Durrës, apo kështu për t'ikur dhe në pjesën e Verilindjes dhe t'i Juglindjes gjithashtu. Them që projekti është i vjetër, në fakt, është i para viteve 90, por cëngullja... Sigurisht me ndryshime... Sigurisht, pësoj shumë ndryshime, ndryshime më i madhe dhe për mua disa herë e kritikoj atë projektin e rrethrotullimit të Shqiponjës, si i ka mbetur emri, që krijon se probleme, po gjithësi në momentin që të përfundoj dhe të shojmë se si aksesohet, se sot ka disa probleme. Po është i projekti mirë, është i projekti cili duhet të kishe përfunduar në gjykimin tim shumë për para, pavarësisht vështirësive që janë nasur gjatë të gjithë periudës, që janë vështirësi qoftë teknike, po qoftë edhe vështirësi që lidhen nga menaxhimi që kam për kompanit. Gjykoj që sot kjo unazë, me këtë gjatësi që ju thash 27 km, do të ketë mundësi që të lehtësoj shumë trafikun në qytetit Tiranës. Tirana është shtrirë, edhe për te unazës tashme, ne kemi tre unaza në Tiranë, unazë e vogë, unazë e mesme, dhe unazë e madhe, që është kjo. Por gjithsesi, lëvizjet kanë qenë të tilla demografike që e kanë te kaluar madje edhe unazën e madhe dhe edhe jashtë unazës ne kemi shumë familje, individ që banojnë. Por zgjidhja teknike dhe profesionale ka qenë të tillë që me mbikalime dhe nënkalime kanë prasysh farkën, farkën e madhe të vogël apo qoftë edhe pjesën e aksesueshme që është në Paskuqan, apo qoftë edhe ndërtimet që me drejtë ju kishit pak më përpara nga videoja që transmetuat, që e mbyllin këtë rreth të unazës, duke zgjidhur përfundimisht problemin e lëvizjes së mjeteve të cilat nuk kanë dëshirë ty në Tiranë. Pra, nëse ju vini nga Shkodra dhe nuk keni nevojë që të allakateni dhe të mbeteni në trafikun e rënduar tashmë të Tiranës, ju mund të zgjidhni pikërisht këtë linjë
dhe mund të zgjidhni problemet e juaja duke ikur qoftë në drejtim të Euklides, qoftë ata të Veriut e kështu me radhë. Gjykoj që është një investim i mirë, që duhet të pasohet dhe me investimet e tjera të cilat kanë të bëjnë me magistralet e branshme që duhen përmirësuar. Gjithashtu duhet të respektuar shumë dhe standardi rrugës, pra nëse caktohet që do të ecësh me shpejtësi, se kjo shpejtësi nga 90 deri në 120 km në orë, sipas standardit që ka rruga, duhet të rregullohet mundësia që mos kemi ndërprerje të rrugës siç ne zakonisht në ndodhë që t'i kemi. Dhe mendoj që me UNAS dhe madhe Tiranës zgjidhet një problem shumë i madh i trafikut të brendshëm të Tiranës, i cili rritet nga viti në vit. Duhet të thënë që ne kemi 20 deri 25.000 makina që i shtohen çdo vit parkut vetëm të Tiranës, parkut të mjeteve motorike. Mund të ketë nevojë pastaj më pas për të aksesuar edhe me shërbimet e tjera transporti, dhe këtu kam parasysh atë që është folur gjithmonë te ne tramvajet apo pjesën nëntokësore për metrot e kështu me radhë, sepse do vinë ditë që Tirana do të ketë të nevojshme edhe këto element për shkak të shtimit të popullsisë, për shkon me gjithë periferitë rreth 1.5 milion banor që do kenë të nevojshëm pikërisht lëvizjen në territor. Dhe lëvizja në territor zgjidhet duke projektuar bukur rrugë të mira, rrugë të gjëra, që mos ashtu. Dhe pjesa tjetër pasaj që lidhet edhe me lehtësitë që kanë të bëjnë me parkimet e kështu me radhë. Ndërkohë kujtojmë akset e tjera që përfundojnë këtë vit, madje hapen që përpara sezonit turistik, është tuneli Llogaras, rruga Thumb Mangashar, po ashtu pritet të vihet në dispozicion pa pagesë këtë vit të gjithë përdorësve të mjeteve. Por UNAZ-a e madhe është një nga ato dy akse të cilat po priten më së shumti nga qytetarët shqiptar, sidomos banorët e kryeqytetit, dhe flas për tjetrin, i cili është aksi Tiranë-Durrës, i cili këtë vit pritet që të nisë edhe zgjerimin. Kanë qenë në fakt disa projekte të ndryshme për aksin Tiranë-Durrës, por duket sikur është zgjedhur ai i zgjerimit të kësaj autostrade, projekti fizibilitetit të cilit është bërë madje kohë më parë. Tani jemi në prag të procedurave të ndërimit, ndjekim material dhe më pas e komentojmë. Procedurat e nderuese për zgjerimin e autostradës Tiranë-Durrës janë mbyllur pa ankesa nga operatorët ekonomik, duke i hapur rrugë shqyrtimit të ofertave. Dy tenderët për zgjerimin e këtij aksi rrugor në 5 kilometrat e parë, duke nisur nga Tirana deri në mbikalimin e Rinasit, u hapën në fillim të muajit prill, ndërkohë që kompanitë e interesuara mund të dorëzonin dokumentacionin deri në datën 8 maj. Pas kalimit të kësaj faze, Komisioni Vlerësimit të Ofertave pranë Autoritetit Rrugor Shqiptar do të duhet të shpallë kompanitë fituese për kryerjen e punimeve, e nëse edhe kjo fazë kalon pa ankesa, i hapet rrugë në shkrimit të kontratës dhe nisjes të punimeve. Në dokumentet e tenderit specifikohet se punimet për zgjerimin e kësaj autostrade parashikohet të zgjatin 19 muaj nga momenti në shkrimit të kontratës. Paralelisht është specifikuar se pas zgjerimit të autostradës, shpejtësia e lejuar për qarkullimin e automjeteve do jetë 90 deri 120 km në orë. Dy tenderët për zgjerimin e këtij aksi të rëndësishëm rrugor për qarkullimin e automjeteve në 5 km e parë kanë një fond limit total prej 3.33 miliard lek, ndërsa autostrada do të shtohet me nga 2 korsi në secilin ka lëvizjeje, duke bërë që në total të arrihet në 8 korsi. Ndërhyrja në këtë aks rrugor synohet të sjellë një përmirësim në drejtim të trafikut, që aktualisht paraqet probleme të shumta, kjo jo vetëm për qytetarët, por edhe për bizneset që operojnë përgjatë saj. Është në fakt një superstratë e cila është e projektuar për rreth 20.000 automjete në ditë, por që shpesh për shembull deri në 90.000 kanë shkuar. 48.000 janë shifrat zyrtare, por patjetër që në periudhat veçanta e tej kalon është tepër e rënduar. Por edhe me gjithë investimin pritet që të mbetet arteria kryesore e rritit rrugor në Shqipëri. Ka dhe një plan për rehabilitimin e aksit tjetër rrugës së Ndroqit, që njihet ndryshe aksit të Plepave. Mendon se këto do të mund ta në bashkëpunim me UNAZ-ën e madhe të Tiranës ta reduktojnë atë stresin e drejtuesve, trafikun, apo sërisht pyetja ime konkrete është, a është projektuar për 2050-ën apo është projektuar për 2025-ën? Ka disa lajme të mira, sot për shembull një nga daljet publike apo inspektimet që ka bërë kreu i Ministrisë së Infrastrukturës, ka qenë në lotin 4 të korridorit 8 dhe aty janë dhënë disa lajme të mira që kanë të bëjnë pikërisht edhe me lehtësitë që afrohen për trafikun, veçanërisht trafikun e këtij viti. Pjera vjen Thumb Mangashar dhe pjesa që po punohet me shumë intensitet për të dalë në këtë autostradë, apo qoftë edhe në jug, ju e dini tuneli Llogarasë dhe pjesa e Rrikumit që tashmë janë të gatshme dhe ato mund të aksesohen në javën e parë të Korikut në base. Ky investim që ka të bëjë me autostradën Tiranë-Durrës
madje edhe e shoqëruar dhe me pjesën e Kurudhës, po veçanërisht sepse lehtësimi do të vijë edhe nga Kurudha, pas ju me të drejtë thoni që ja do ta lehtësoj. E lehtësojnë dy segmente. Segmenti i parë është pikërisht pjesa e parë që tashmë nuk ka as ankesë dhe shumë shpejt shpallet fitusi, që është që nga dalja e Tiranës deri në rrethullimin e Kasharit që realizohet shpejt. Do të ketë, siç e kemi përmendur, nga dy korsi shtesë, pra janë tre korsi për çdo karrexhat në çdo anë të ndarjes rrugës dhe një korsi emergjente për bie 4, gjë që lehtëson shumë fluksin e madh të mjeteve në momentin që në një autostradë shkojnë 3 mjete dhe realizohet dhe kjo shpejtësia që kërkohet në projekt. Sigurisht që ka shpejtësi të madhe të mjeteve dhe pastaj ka dhe qarkullim të madh të mjeteve për shkak se, siç e përmendët ju, është kjo ngarkesë. Unë kam ish drejtorin e përgjithshëm të ARJ-s, kam patur rastin brenda autostradës ta marr në intervistë diku në një nga ato mbikalimet dhe aty e kemi ndjekur me shumë vëmendje, kemi parë se sa i rënduar është trafiku në momentin që ndodh qoftë edhe një defekt apo një aksident i vogël ku janë detyruar të gjithë rriti makinat të ndalojnë sepse nuk ka shesh pushime, nuk ka dalje në krah të rrugës kështu me radhë. Edhe kryeziteti drejtuesve që ndalojnë kohë. Patjetër, patjetër, ka shumë që siç jemi në shqiptarët, po bërja me tre kursi dhe me një kursi emergjence që është pikërisht për këto që u përmenda, japin mundësi të gjithë përdorësve të mirave motorike që mos pengohen në këtë rrugë. Ju me të drejtë përmendët edhe një projekt të hershëm që ka shumë vite që zihet në gojë, siç është rruga që të shon në Durrës nëpërmjet ndroqit. Është në projekt sepse ky korridori që u përmenda dhe që fillon në punë po dhe ai në qershor që vjen nga Tumana dhe shkon nga autostrada, sigurisht që akseson deri në Rrogozhin dhe pastaj hyn tek pjesa që lidhet me bypassin e Fierit. Shfryn një numër shumë të madh mjetesh që vijnë qoftë nga veriu i Shqipërisë, por qoftë edhe nga fillimi i projektit që mund të jetë me Malin e Zi, sepse aty do të ketë prapë një projekt siç e kemi përmendur, është një urë që kurse 72 kilometra dhe afron shumë fluksin e mjeteve që vijnë apo shkojnë nga Mali i Zi. Duke i futur të gjithë këto jashtë atij segmenti që kemi sot tërësisht të ngarkuar dhe tërësisht të pafavorshëm për qarkullimin e mjeteve, sepse është pak karrexhat në mes, ajo që na bën të mendojmë që për të shkuar në Shkodër duhet mendosh 3 orë dhe nuk mendon dot 45 minuta sa që duhet në Shkodrës, e zgjidh pikërisht elementi i autostradës, pjesës autostradës që fillon nga Tumana dhe vazhdon në drejtim të Kasharit. Që si që thash, unë vajta e inspektova, bërë një kronikë aty dhe po thuaj se ishte gati, ishte shtruar dhe shtresa përfundimtare dhe inxhinierët aty më thanë që këtu mund të kalosh me 130 km në orë, që do të thotë që atë segment të paktën e bëjmë për 7-8 minuta. Kjo pjesë, ndroqi dhe fillimi punimeve të paktën në fund të qershorit, siç është lajmëruar për autostradën e Durrës-Tiranë, krijojnë atë mundësinë që thash pak më parë, shfryrjen e trafikut brenda Tiranës. Unë i thash që mbetet një element shumë i pafavorshëm, pjesa që lidhet me Shqiponjën, me mbikalimin e Shqipojës, në kalimin e Shqiponjës, sepse ne kemi, do kemi jo më dy korsi sa kemi sot, po llogarisni që do kemi 3 plus 3 6. Pra, në çfarë korsi e mesit ti vazhdon për në unë. 3 që do vinë do hyn ta Joinka. Ajo Inka e Shqiponjës do të jetë problem madh. Kështu që detyrimisht duhet të zgjidhet edhe problemi i nënkalimit tek Shqiponja me qëllim që mos kemi aksesimin e Tiranës vetëm te Joinka ku makinat duhet presin edhe e bën Durrës Tiranë derisa vjen tek rrethrotullimi për 7 minuta për 10 minuta. Që vazhdojnë drejt për nga Zoguzi. Aty është pritja më e madhe. Po pra, sepse aty është një ink dhe nuk është ajo e projektit. Aty ishte detyrimi që të ishin nën kalim, të kishin mundësinë që makinat të kalonin poshtë dhe është një krah aty që është i lirshëm. Në momentin që do lidhet me pjesën, siç e përmendët ju, mbarimin e autostradës të Unazës, më fal, që vjen tek Shqiponja, atëherë sigurisht që krijohet një akses. Po ju them që investimet të kësaj natyre, të aksit Tiranë-Durrës me 6 korsi në të dy anët e rrugës, edhe një korsi emergjence po ashtu për një rrugë, të pjesës së Thuman Rogozhinës dhe të pjesës së ndroqit, që të gjithë ata që nuk kanë dëshirë që të kalojnë në autostradë, mund të kalojnë në ndroqit dhe rroga do jetë me cilësi shumë të ndryshme nga kjo që është sot, bën që qytetarët të kenë mundësi të shkojnë shumë shpejt në Durrës, të kenë mundësi të kthehen shumë shpejt nga Durrësi. Dhe ju thash pasaj që vlerë e shtuar është fillimi mbrase brenda vitit edhe i Ekurudhës, e cila shfryn një numër të madh të atyre që kërkojnë të aksesojnë aeroportin e Erjes dhe Durrësit. Ju thash në Durrës shkon për 12 minuta, për 20 minuta që ameti fare, sepse shpesia e trenit është shumë e lartë, po shkon për 6-7 minuta në Rinas, për gjithë ata që kanë nevojë të aksesojnë Rinas, dhe me kosto shumë, shumë të favorshme në krasime kostat e sotme. Duhet të investuar në rrugë dhe shpresoj që edhe këto investimet që do jenë pak të vështira për shkak të edhe të mënyrës se si është ndërtuar në autostradë,
Ne kemi ndërtuar në autostradë pa ndonjë projekt, pa ndonjë gjë dhe tani jemi detyruar që të prishim një pjesë të mirë të gjitha këtyre gjurmëve që kanë mbetur në të dy anët e autostradës, që nga pemët e mbjella edhe pishat e famshme edhe palmat e tjera deri tek disa bizneset të cilat janë pengesë madhe në realizimin e projektit. Por të paktën për pjesën e parë, aksi më pranë Tiranës, le të themi nuk ka shpërndësime të mëdha, jo, shpërndësime mund të ketë pak devijim te një pjesë karburantesh, po mund të ketë edhe te një stacioni radio. Që do të thotë kosta më e madhe është kosta e punimeve, jo. Në përgjithësi është kosta e punimeve shumë ndryshe nga shumë. E kemi kapur në kohë përpara se të bëjë një problem më i madh. Por do të zhvendosemi tani nga infrastruktura rrugore për të kaluar tek energjia, ka pasur një procedurë të shpallur nga ana e ministrisë pikërisht për fotovoltaik me mbështetjen e qeverisë. Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë ka hapur procedurën konkurruese për përzgjedhjen e projekteve, për projektimin, financimin, ndërtimin, operimin dhe mirëmbajtjen e disa impianteve fotovoltaike, të cilët do të përfitojnë masa mbështetëse sipas legjislacionit në fuqi. Secili prej projekteve mund të ketë një kapacitet të instaluar ndërmjet 10 MW dhe 100 MW, ndërkohë që vendodhja duhet të zgjidhet nga ofertuesi. Tarifa e regjistrimit për pjesëmarrje në procedurën konkurruese është 1000 euro dhe duhet të kryhet të paktën 5 ditë pune përpara fatit të dorëzimit në një nga llogaritë bankare të autoritetit kontraktor. Ndërkohë, sipas njoftimit të ministrisë, afati fundit për dorëzimin e dokumentacionit për aplikim është data 10 qershor 2024. Referuar vendimit të qeverisë për nxitjen e përdorimit të energjisë së prodhuar nga burime të rinovueshme, janë një sër masash mbështetëse që parashikohen në rast se projekti finalizohet. Më konkretisht, garantohet kontrata për blerjen e energjisë elektrike të prodhuar me një kohëzgjatje maksimale prej 15 vjet, duke filluar nga data e dhënjes së certifikatës së përdorimit të projektit. Gjithashtu, këta prodhues do të kenë të garantuar lidhjen dhe aksesin për përdorimin e rrjetit të transmetimit apo shpërndarjes së energjisë së prodhuar. Ndërkohë, një lehtësi tjetër ka të bëjë me procedurat e marrjes së të gjitha lejeve dhe autorizimeve të nevojshme për zbatimin dhe shfrytëzimin e projektit, që sipas vendimit do të ndiqen nga autoriteti kontraktor, që në këtë rast është Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë. Bardhi energjia e rinovueshme ka qenë një sektor vitet e fundit me interes të jashtëzakonshëm. Jemi duke parë ende, apo më sa kemi ende për të parë frytet reale të këtyre investimeve. Në 2023 ishin vetëm 89 gigavatorë të prodhuara energji elektrike, por në bazë të kërkesave që sot janë kapaciteteve të rritura, ato që kanë dalë në treg si Karavastaja dhe presim edhe spitalën në vazhdim, investimet që po bën keshje dhe mbi të gjitha ankadet hibride, ankadet eolike, vetëm me këto ne shkojmë në Shqipëria një eksportues neto i energjisë elektrike. Po i tejkalojmë këto kapacitete? Po patjetër që i tejkalojmë. Këtu ka dy gjëra që duhen vënë në vëmendje të atyre që na ndjekin. E para është që ka politika jashtëzakonisht agresive të qeverisë për të mbështetur energjitë e rinovueshme, edhe për të realizuar disa nga standardet që kërkohen për Shqipërinë. Nuk po flas për 2020-ën, po flas tani edhe për atë që me të drejtë e përmendët, që nga një vend importues energji të jetë një vend eksportues neto, ka një interes tjetër të shtuar që vjen nga bizneset private, të cilat e shohin si një fush e mundësisë së lartë të investimit dhe të kthyeshmërisë shumë të shpejtë të investimit që ato bëjnë, sepse është një produkt që shitet. Por ajo që është pozitive, qoftë në vendimin e qeverisë, po qoftë në tërë strategjinë që ka mbajtur Ministria e Energjetikës, është lehtësia që ju afrohet këtyre bizneseve veçanërisht për t'u integruar në tregun e energjisë, në tregun e vendit energjisë, sepse më përpara ne kemi patur probleme dhe vazhdojmë ta kemi që ne kërkonim që të ishim vetë prodhues dhe vetë konsumues për shkak sepse nuk kishim kapacitete që energjinë tepër që prodhonim nga fotovoltaikët apo qoftë edhe nga eolikët të kishim mundësi të shkarkonim me ta hitim në rjet. Tani janë zgjidhur një çështje, është zgjidhur edhe në timi energjisë, siç ka qenë një problem i madh për ata që prodhojnë energji. Tani po zgjidhet edhe pjesa e investimeve që lidhet me transmetimin dhe un këtu kam parasysh pikërisht këtë gjë. Nëse më përpara thoshim që në 100 kW apo 100 mega vetëm 3 mega kanë qenë në fillim pjesë energjisë që vinte nga dielli dhe nga era, tani po shkojmë afër gjysmë për gjysmë dhe kjo është pjesë e meritës. Qofte
akteve ligjore dhe nënligjore që favorizojnë këtë biznes, për qoftë edhe investimet private të cilat e shohin si mundësi të mirë për të investuar. Kanë qenë, le të themi, një martesë e mirë e kushteve, si nga ana e shtrëngimit të çmimit të energjisë elektrike që kotohet në bursa, por edhe nga ana e teknologjisë e cila është bërë gjithmonë më e lirë sot të ndërtosh. Në ka vlerësuar komuniteti i energjisë në Vienë, në ka vlerësuar dhe për rrugët që kemi ndërmarrë, në ka vlerësuar dhe për mënyrën se si arritëm të menaxhojmë kompanitë publike, pra ndarjen e tyre pozicionet që morën treg dhe mënyrën se si ato të menaxhojnë, sepse ju mund të prodhoni energji, por nëse ose t-ja nuk është ai operator që investon në transmetimin e energjisë, atëherë energjia do të mbetet vetëm për konsum dhe ju duhet të ulni çelën në momentin që keni energji të tepërt. Kështu që gjykoj që jo vetëm kaq, po tani ka një agresivitet prapë që lidhet me kompani publike. Fjala vjen nëse kemi patur në qyrsaç një impiant të keshit që do të prodhonte energji fotovoltaike kundrejt energjisë hidrike, kemi prapë një tender dhe një angazhim shumë të mirë dhe investim shumë të madh që lidhet po me këtë ujmbajtës ku tashmë po flitet për platforma të prodhimit të energjisë, platforma diellore, si ato që kanë bërë norvegjezët. Madje po ne kemi patur norvegjezët që kanë bërë, është vërtet. Po madje po konsiderohet e njëjta mënyrë siç kanë ndjekur norvegjezët e Statkraft tani më janë në fazën e fizibilitetit për pjesën e stacionit me pompim, ndoshta është në planet disa, e kesh për ta aplikuar. Janë disa teknologji të reja dhe disa inovacione që lidhen pikërisht me këtë, pra të realizosh efikasitet më të lartë kundrejt të njëjtës lëndë parë, po që e themi për të njëjtit burim ujor. Nëse deri më parë nuk e mendonin që mund ta kthenim ujin me pompë dhe ta çonin prapë në rezervuar për ta shfrytzuar, tani po e mendojmë sepse ne mund të vendosim një pompë që nuk lidhet me sistemin, por lidhet me një sistem fotovoltaik dhe ajo i nxjerr shpenzimet, sepse ujin që ti e ke marrë dhe e ke përdorur një herë mund ta rikthesh prapë në AUS në rezervuar dhe mund ta përdorësh prapë. Por nuk është vetëm kjo. Tani ka të një eficiencë shumë të lartë të gjitha pajisjeve teknologjike që prodhojnë energji dhe këtu kanë parasysh platformat fotovoltaike apo pasqyrat fotovoltaike, të cilat sapo vijnë dhe po modernizohen. Janë dhe me dy krahe siç janë rastin e Karavastas që merr energjinë dhe ajo çfarë reflektohet në tokë. Ka shumë vende në botë dhe ka filluar edhe në Shqipëri që të bëhet edhe një investim tjetër i rëndësishëm. Pra, tani vendosen pasqyra fotovoltaike në një fushë bujqësore. Vendosen në mënyrë të tillë që të ketë mundësi edhe të punohet toka, madje ju e dini që janë me komandim elektronik, që pasqyra fotovoltaike orientohet sipas diellit, pra merr eficiencën e plot, efikasitetin e plot, duke i dhënë mundësi edhe bimëve që janë aty që të kesh mundësi të marrësh qoftë energjinë që është pjesë pasqyre, por qoftë edhe produktin bujqësor që vjen si rezultat edhe i përmirësimit të gjithë kushteve të tjera. Për të bërë pak humor, se kemi folur shumë për fotovoltaikët, në fakt, delet përdoren shumë në zonat ku ka fotovoltaik për të pastruar bimësim e tepërt për rreth. Mendojnë që mund t'i japi një shtys blektorisë. Ne kemi probleme të madhe me blektorinë, sepse po na bie shumë numri i krerëve, domethënë, dhe po na bie shumë dhe numri njerëzve që duhet merren me blektorinë. Po nuk është as për të qeshur, them unë nganjëherë që ta shfrytëzojmë pikërisht këtë lloj teknologjie, dhe ka shumë shtete që e përdorin, që e shfrytëzojnë, që të afrojmë ato mundësi që edhe delet, po edhe blektoria në përgjithësi, edhe bujësia siç e përmendëm pak më parë, të përfitojnë nga ky investim teknologjik. Dhe unë di që një numër shumë i madh njerëzish të fushës sot kërkojnë mundësi të pafundme për të investuar. Qeveria bën një gjë të mirë që përjashton detyrimin që ka patur vite më përpara për të siguruar sipërfaqe toke, sipërfaqe kullotash etj., që bizneset kishin mundësi të vendosin këto pasqyra fotovoltaike. Tani kushti është i tillë që ju gjeni vendin, tokën dhe ne ju japim licencën dhe ju prodhoni. Sipas kritereve të bonitetit, gjithmonë që do të thotë që nuk mund të zgjedhësh një tokë diellore, vetëm toka dier. Po patjetër, patjetër, siç ndodh kudo në botë. Po do të shikoni që do kemi investime tani edhe në det të hapur për sa i përket eolikeve, fjala vjen, apo investime në kodra në të cilën është matur, AKPN-ja ka bërë një studim shumë interesant që lidhet me përcaktimin e zonave ku ka fluks të lartë ere që përdoret për eolikët, apo ku ka dhe ndryqim, apo gjatë 20-20 orë bile të mënyrës se si mund të marrësh energji potencialisht më shumë se sa e ke menduar më përpara. Dhe prandaj them që ka një numër investitorësh, ka një numër biznesesh private shqiptare dhe tuaja të cilat po vazhdojnë të tentojnë të hyrë në këtë treg për të realizuar atë që me drejtë qeveria e ka shumë për zemër të ato, që 2029-2030 nga një vend që importon energji, bëhemi një vend eksportus neto të energjisë. Mos fusim dhe elementet tjerë që janë në platformën apo në strategjin që ka qeveria shqiptare për energjin dhe në vitin 2030.
Ndërkohë ne kemi përzgjedhur edhe një lajm të fundit për këtë seri. Kemi disa zhvillime që vijnë nga kompania italiane e nxjerrjes së naftës Eni, lidhur pikërisht me pjesën ku ajo ka të drejtat e shfrytëzimit në zonën e Dumres. Kompania Eni ka shtyrë me një vit planet për nisjen e shpimit të një pusi për kërkimin e naftës në Dumre. Në gusht të vitit që shkoi, kompania italiane, që është mbajtëse e një marrëveshje hidrokarbure, parashikonte nisjen e punimeve në janar të vitit 2024, por sipas afateve të reja, punimet përgatitore parashikohet të nisin në dhjetor të këtij viti dhe të përfundojnë në tremujorin e parë 2025. Ndërkohë që shpimet e pusit kërkimor Dumrea Dip 1 parashikoheshin në tremujorin e 2 të këtij viti, por tashmë janë parashikuar për gjatë tremujorit të parë ose të dytë të vitit 2025. Detajet janë dhënë nga vetë kompania në aplikimin pranë Agjencisë Kombëtare të Mjedisit për t'u pajisur me leje mjedisore, që është kusht për kryerjen e këtyre operacioneve. E njëta procedurë u synua edhe vitin që shkoi, por me sa duket nuk është finalizuar me marrjen e këtij dokumenti, që do i hapte rrugë punimeve në teren. Qëllimi i projektit është të vlerësojë praninë e rezervuarit naftëmbajtës, që pritet të jetë midis 5000 deri 6000 metra thellësi në tokë, me ndihmën e pusit kërkimor Dumrea Dip 1, me vendodhjen në fshatin Broshk të njësisë administrative papër të Bashkisë Elbasan. Koha e shpimit vlerësohet në parafërsisht 211 ditë, duke përfshirë mbylljen dhe braktisjen e pusit. Kontrata me ndarje prodhimi me Eni Albania dhe Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë për kërkimin, zhvillimin dhe prodhimin e hidrokarbureve në blokun Dumre, në rajonin qendror të vendit, u miratua nga qeveria në shkurt të vitit 2020. Bardhi, nëse nuk thellohesh, duket sikur vinë lajme të hidhura nga sektori i nxjerrjes së naftës, qoftë nga Shpiragu, qoftë edhe nga Dumreja. Gjithmonë theksoj faktin nëse nuk thellohesh. Megjithatë, të dyja këto janë kompani globale, multinacionale, të cilat kanë plane shumë vjeçare dhe janë të ndikuara qoftë nga kërkesa globale, qoftë edhe nga çmimet në bursa. Sot kërkesa globale nuk po rritet aq shpejt nga sa kishin planifikuar të kompani, madje po krijon një val ndryshimesh në Shtetet Bashkuara të Amerikës, madje edhe në Rusi, në Arabinë Saudite. Ne këto lajmet që na erdhën pak javë më parë nga Shell, që ende pritet që të marrim një konfirmim zyrtar se çfarë do të bëhet në pjesën e Shqipërisë, por mbi të gjitha edhe me këtë njoftim të Dumres. Është një shtyrje, por kemi një datë sërish dhjetorin për nisjen e këtyre shpimeve. Si duhet t'i lexojmë? Nuk ka shtyrje nëse mendon dhe shikon me vëmendje kontratat. Nëse ju me të drejtë thoni që Shelli ka shtyrje, nuk ka shtyrje. Kontrata e Shellit është 32 vjeçare. Fazat në të cilët realizohen njëri proces apo procesi tjetër janë fazat të cilat konsultohen me ekspertë më të njohur ndërkombëtar. Eni apo Shelli janë kompani të cilat janë kompani që kotohen në bursë dhe sigurisht që çdo vendim i marr prej tyre, qoftë për shtimin e afateve, qoftë për afrimin e afateve, edhe kam fjalën për të proceset që kryen, janë të mirë studiuara. Nuk ket njeri asnjë hap të gabuar në këto raste, sepse të gjitha janë parashikuar që në studimin e fizibilitetit kur është nënshkruar kontrata me qeverinë shqiptare. Nëse ka shtyrje, kjo bëhet për arsye sepse do efikasitet kompania. Kompania do që të kap perimetrin e të gjithë pellgut naftëmbajtës. Të njëjtën gjë ka bërë Shpiragu, të njëjtën gjë bën sot edhe Dumreja. Pra, nuk mund të shposh këtu pa e ditur se ku kufizohet ky perimetër. Është vetëm që kemi vështirësi të mëdha teknike, 5000 deri në 6000 metra Dumreja, 6002 metra e kusur në Shpirag. Po, edhe niveli është i tillë, pra të dyja kompanitë po thojnë se kanë nivel të parafort. 6620 metra ka shkuar pjesa e Shellit dhe nxjerrja e naftës në këtë thellësi. Po ajo që është e rëndësishme, nuk është shtyrja me një muaj, me tre muaj, me gjashtë muaj, po qoftë me një vit. Nuk është as pezullimi me 0,6 miliard dollar i Shellit. Ajo që është rëndësishme është që nën toka ka naftë. Ka sasi të jashtëzakonshme nafte, e ka në një thellësi të caktuar. Më e madhja në Europën kontinentale. Patjetër, dhe rezervat, sidomos në pjesën toksore, rezervat janë të tilla që jo thjesht kompanitë bëjnë të jenë optimiste, pavarësisht nga afatet që lëvizin sipas proceseve që ndiqen. Po i bën që të jenë të sigurta për investimin që ka bërë. Nëse, si që thash, Shelli ka planifikuar që të investoj në vitin 2024 nga 22 dhe 25 miliard dolar, dhe të investoj ku do ku ai është, që nga Brazili, si që përmënda, dhe eri tek edhe pjesa që lidhet me Shpiragun, mos mendoni që ka një tëreqe në momentin që ka në nënshkrim të një deklarate.
Koha në të cilën kompani do të realizojnë këto procese është një kohë që varet nga vetë proceset teknologjike, është një kohë që varet nga investimet që duhet të bëjnë, dhe është një kohë që do kone vetë, pra është koha që do kone vetë, sidomos përsa i përket të cilësisë së tillë 5.000 deri në 6.000 metra. Unë dua të citoj vetëm një deklaratë të ish CEO-s Petro Manas, kompanisë që kishte të drejtat përpara shehur në zonën e Shpiragut, tha që përpara se të nxjernim në proceset kur po mendonim të shisnim këtë kontratë për shkak të vështirësive, një kompani relativisht më e vogël, shumë më e vogël se Shell, Shell e dinte mjaft mirë se çfarë kërkonte dhe ishte shumë agresive në kërkesat e saj për zonën e Shpiragut. Do thotë që e di mjaft mirë për potencialin. Shell kompania e 7 në botë, Eni po gjithashtu një kompani që listohet, nuk hedhin apa të gabuar. Asnjëherë nuk kanë hedhur apa të gabuar dhe kjo është arsye që kanë këtë pozicion që kanë në treg. Dhe ja u thash kur Shell i ndan 23 miliard dividend për vitin 2023. Mos mendoni që 0.6 miliard si që kurseu këtë vit për Shpiragun është një problem i madh për kompaninë. Të njëjtën gjë bëjnë dhe italianët Eni. Eni është një kompani që është multifunksionale, që ka disa procese që ndjek disa investime dhe disa fusha. Dhe vjen me një eksperiencë të ngjashme në fushat mbajtjes së Italisë që kanë një ngjashmëri shumë të madhe me këto të dyja. Kam patur të njëjtën thellësi të nxjerrjes naftës, kam patur të njëjtën strukturë siç e kemi ne dhe sigurisht që e kanë këtë përvojë dhe ekspertët e Eni dhe ekspertët e Shellit. Ajo që është e rëndësishme është pikërisht elementi që qeveria shqiptare ka arritur më në fund të realizojë një kontratë shumë të ndryshme, është ndryruar 4 herë kontrata e Shellit. Është kontratë e re që ishte prap një kontratë e konsultuar në mënyrë shumë perfekte me Fondin Monetar Ndërkombëtar dhe që kishte të bënte me elementet fiskale të kontratës. Pra ju nuk mund të prisni tani si qeveri shqiptare që mbasi të nxjerrë naftën nga nëntoka shqiptare dhe të eliminojë shpenzimet që kanë bërë gjithë kohë, filloj të paguajë qeverinë shqiptare. Jo, nëse del sot nafta, paguhen të gjitha detyrimet e kontratës po sot, pra ajo që ne e quajmë në fuqinë e parë të saj. Më pëlqen që të dyja kontratat, pavarësisht nga opinionin që kemi ne dhe që herë pas herë bëjmë debate edhe midis kolegësh gazetar, po që kur flitet për kompani të tilla dhe kur flitet për ekspertë të tyre që menaxhojnë burimet e tilla, ne duhet të eshtim në fakt dhe duhet të dëgjojmë çfarë thon pikërisht këta. Unë po ju them që raporti i Shellit është publik, mund të aksesojnë dhe të shojnë, ku përfshirë dhe Shqipëria. Raporti Enit është po ashtu publik, ku i pasyron pikërisht këto ndryshime që kanë gjatë fazës së realizimit të procesit, po ajo që është pozitive është që kontratat koncesionare në fushën e nxjerrjes dhe përpunimit të naftës janë shumë favorizuese për qeverinë shqiptare. Bardhi Sejdarsi, falenderoj shumë që ishe me mua edhe këtë javë për diskutuar zhvillimet. Faleminderit Angelina. Faleminderit Rofsh. Faleminderit edhe ju dashur miq që na ndoqët. Ne rishihemi sërish ditën e hënë në orën 20 me një tjetër temë ekonomike. Natën e mirë.